Ju falenderoj Halil Kastratin e në gjitësin shumë. Nga ana e këtine, shpoja po dërtohet, e në jenat knashen, punëtorët normalisht janë të pënume shumë me cilësi për shpinë e Fatosit. Ju falenderoj, në këtë mes jena shumë të knashen. Nga ju. Ta gëzoni shpinë e ri. Shumë faliminerës, prej jush, prej Safetit, prej Halilit, jena qysh me thonë, sukurzis, sdijgjit me thonë prej lezetit e prej knashësisë.